Vendimin e vëmëroz dhe BDI-s për thirrjen e kuvendit LSDM-ja ka quajtur vendim të njëanshëm i cili thellon edhe më krizën politike në vend. Ky qëndrim i liderit të LSDM-s Zoran Zaev u publikua pas takimit me ndihmën sekretarin amerikan të shtetit Hojti, me të cilin është biseduar për krizën politike në vend. Gjithçka që kemi thënë është dëshmuar si e vërtet. Siç duket, kuvendi sot do ta ndryshojë vendimin dhe zgjedhjet do të shtyhen. Ajo që ishte e pamundur befasisht doli si e mundur. Mirë po, vendimet e njëanshme, prishja e dhunshme e qeverisë teknike vetëm se ndërlikon krizën edhe ashtu të thelluar dhe cenon të ardhmen e vendit. Ne nuk do të lejojmë askën të mbaj peng Maqedoninë. Në këtë takim, si thuhet në një komunikat, Zaev ka përsëritur kërkesën kryesore për anulimin e vendimit të Ivanovit për falje, që sipas kreut të LSDM-s është parim themelor demokratik që të gjithë qytetarët të jenë të barabartë para ligjit dhe një gjë e tillë duhet të sigurohet. Zaev ka thënë se zgjedhje mund të ketë vetëm pasi të jenë plotësuar të gjitha kushtet e parapara me marrëveshjen e Prizhinës. Pas takimit me diplomatin amerikan, lideri i PDSH-s Mendu Thaçi e ka quajtur loj politike mes VMROs dhe BDI-s vendimin e gjykatës kushtetuese për pezullimin e vendimit për shpërbërjen e kuvendit dhe caktimin e zgjedhjeve të 5 qershorit. Ky vendim, sipas Thaçit, ka për qëllim kthimin e qeverisë me përbërjen e vjetër dhe paralajmëroi se deputetët e partisë të tij nuk do të nderojnë me pjesëmarrje seancën e kuvendit të thirrur nga Trajko Veljanovski. Vendim më të gëditshëm në karrierën time politike nuk kam pa. Kjo vendim i gjyqit kushtetues është një vendim i marrëveshjes mes VMROs dhe BDI-s. Pas kësaj marrëveshje është qëndrimi i VMROs dhe i BDI-s javën e kaluar gjatë bisedimeve se nëse rifillon punën parlamenti, atëherë do duhet të kthehet qeveria e vjetër VMRO BDI. Kjo s'ka kurfar logjike, për shkak se përgjegjësit kryesor të kësaj situate dhe të kësaj krize politike janë VMRO-ja dhe BDI-ja. Odlukat asë sfiguarën në parlament treba da bideshe delot dogovorët në qetrit të politiske parti. Mnogu e vazhno da se deblokira parlamentet, no isto taka e mnogu vazhno da se dogovorime kako ponatamo që procesuirame, kakva vlada që imame ponatamo. Zëvend ndim sekretari amerikan Yi po qëndron në një vizit dyditore në Maqedoni. Ji ka takuar edhe liderët e dy partive qeverisëse BDI dhe VMRO-DPMNE, por deri në këto momente, dy partit në fjalë nuk janë prononcuar.